Çfarë është Max Biz? Max Biz është programi i cili do të revolucionarizojë biznesin tënd në vetëm 5 javë. Duket shumë premtimi i madh, duket shumë bukur. Ata që e kanë provuar kanë thënë që po, ka dhënë ndikim tek biznesi i tyre. Max Biz është projektuar për pronar biznesi të cilët gjenerojnë mbi 100.000 € në vit dhe kanë një ekip mbi 4 veta, të cilët duan që ta çojnë biznesin e tyre next level. Biznesi tyre është një biznes i suksesshëm, është një biznes që ka kohë që është ndërtuar dhe duan ta bëjnë më suksesshëm, dhe duan ta bëjnë më lart, duan ta shtjellojnë më tepër, duan ta zgjerojnë më tepër. Max Biz është një program i cili transformon biznesin tënd të suksesshëm në jashtëzakonisht shumë suksesshëm. Si realizohet kjo? Fare thjesht nëpërmjet tre elementeve kryesore. Elementi i parë kryesor është që ti do të identifikosh dhe do të kapësh tregjet e pa shfrytzuar. Ti me biznesin tënd, me stafin tënd, me klientët e tu, ti ke një xhiro ose ke një treg të cilën ti e ke prej vitesh, mund ta kesh prej 2 vjetësh, prej 5 vjetësh, prej 1 viti, mund ta kesh në startup. Kjo varet në stadin në cilin biznesi yt ndodhet. Nëpërmjet programit Max Biz, ti do të evidentosh shumë mirë tregje të cilat ti nuk i ke shfrytzuar. Ti i ke aty, por thjesht nuk të ka shumë mirë që mund t'i zgjerosh. Ti ke aty tregje të cilat i ke aktualisht, por nuk të ka shkuar mendja që mund t'i shfrytzosh më tepër, mund të punosh më tepër. E dyta është që ti do të zbulosh indikatorët kyç të biznesit tënd. Ka shumë biznese të cilat janë shumë suksesshme, janë 1 milion euro, 2 milion euro biznes, dhe përvoni pyetjet e cilat janë indikatorët kyç të biznesit tënd? Këtu kanë pak ndroje. E po sikur se unë kështu më shumë në këtë program ti do të kuptosh vërtet se cilët janë indikatorët kyç të biznesit tënd dhe cili është ajo mundësi që ti ta çosh nivelin tënd në një next level, biznesin tënd në next level. Dhe e treta, elementi i tretë është të krijosh një marketing bindës. Shumica pronarëve të biznesit bëjnë një marketing të gabuar dhe totalisht ineficient. Shpenzojnë miliona dollar në boosting, në sponsorizime, në kështu ndërtim e skuadrash, në ndërtim e ekipesh marketingu, në këto merë drejtorat në dhej marketingu dhe nuk din thelbin e si të kryosh një marketing bindës. Shumë informacionë, është një program fantastik të cilin unë kam bërë me shumë dashuri si eksperiencë e mbi 10 vjet të cilave kam studiuar për biznes, kam krijuar këtë lloj programi si pasojë eksperiencës së pronarëve coaching me pronarë biznesesh, të cilët janë 1 milion euro plus, të cilët janë nga 500.000 euro plus. Juve do ju duken shifra mos besuese, por kur futeni në program do t'i shikoni vetë dhe do t'i kuptoni vetë dhe mundet që të aksesoni vetë dhe t'i thoni, "E shiko, a është vërtet kjo që ke thënë në video apo ke bërë kështu influencer nga Eri?" S'ka pagu Eri që të bësh këtë video. No, nuk funksionon kështu biznesi im, sepse biznesi im është i bazuar mbi rezultate. Dhe çfarë ka tjetër? Kemi dhe bonus, kemi dhe bonus. Unë, më falë, programin tim e kam ndërtuar në këtë lloj forme që nisun nga eksperienca ime personale. Unë kam ndërtuar biznesin mbi nga zero në mbi 2 milion, 3 milion euro. Kam ndërtuar kompani nga 500.000 euro në 1.7, 1.8 milion euro. Kam ndërtuar persona pronar biznesës të cilët kanë ndër të shpërthyer mentalitetin e tyre. Mindsetin e tyre është bërë komplet që wow, se dinim të gjë. Madje madje, ja vetëm ti je një pronar biznesi i cili gjeneron 5 milion euro tani në këtë moment dhe bashkë po them që ta çojmë në 10. Ai më tha, "Ej, Jeri, tha, këtë që mund të thënë ti sa, këtë gjë që më ke të mindset që ti ke tha, nuk e kisha ka prej 30 vjetësh biznes." Nuk e kuptova këtë kleçk, këtë gjë që më pengonte në 30 vjet biznes. Dhe e jeni sa më tha? Më tha, "Kjo që më ti më mësove, kjo që neve diskutuam bashkë, kjo që neve vendosëm bashkë, do ketë efekt për gjithë jetën time që do të bëj biznes." A nuk është kjo një histori suksesi imi? Po, është edhe është histori e gjerë zakonë suksesi.
unë duaj që ti të provosh në 5 javë vetën tënde. Si do ta provosh vetën tënde? Fare thjesht. Ti do të kesh një telefonat, kemi disa bonuse dhurat, pra bonuse ekstra, ekskluzive. E para është që ti do të kesh një telefonat me Marinelen, senior business advisor, në cilën ti do të kesh 20 minuta calling në Zoom ose në WhatsApp calling dhe do të kesh 20 minuta get started. Do të marrësh një orientim përgjithshëm që ne dhe i quajmë onboarding. Do kesh një get started, një fillop programin dhe aty do ti do të kuptosh disa elemente thelbësore në lidhje me startin tënd, me rrugëtimin tënd 5 javë. E dyta është që një bonus i veçantë është guida financiare e biznesit. Guida financiare e biznesit e thënë nga një business coach i certifikuar dhe high ticket closer dhe high ticket coach, unë jam i certifikuar për të qenë business coach dhe unë kam bërë një guidë financiare të biznesit, ku është thelbi që ti si pronar biznesit duhet të dish përsa i përket pjesës të financës dhe pjesën e planit të biznesit, se ku do të qosh biznesin tënd. Okay. E treta është një blueprint funnel, është një koncept hinka, funnel, është marrë nga digital marketing, ajo ka të bëjë me pjesën e qartësisë skemave, se si funksionojnë licat, si funksionon konvertimi dhe si funksionon shitja. Dhe duke pasur këtë lloj mekanizmi apo këtë lloj koncepti, ti do të ndërtosh më vonë strategjitë tua të biznesit, mund të ndërtojmë bashkë, jam shumë i lumtur nëse do më lejosh që të shtyj unë për sukses. Dhe ti mund të ndërtosh bazuar në këtë blueprint funnel, ti mund të bazosh strategjitë tua të biznesit ku ato të jenë të kuptueshme. Të jenë të kuptueshme që ti në fund të muajit të masësh ose të eksperimentosh dhe të kuptosh se si kjo ka ndikuar tek biznesi. Në fund do të kemi një telefonat bashk 30 minuta për një feedback session. Ti do të plotësosh në fund të 5 javëve një formular feedback session që neve i kemi për të parë ecurinë tënde në biznes, për të parë se sa dhe ky program të kanë ndihmuar ti biznesin, si ka transformuar ky program biznesin tënd. Dhe do kemi një telefonat call për të parë nëse ka ndonjë mundësi që të neve të ndihmojmë më tepër te biznesi apo është diçka që mbase ke nevojë për një program më të avancuar ose mbase ke një nevojë për një këshillim fare të vogël për një ngjecje të vogël. Këtë neve do të shikojmë tek feedback session, si që ne të jemi sa më afër biznesit tënd. Ky është një prandaj ky programi im është thënë shpesh nga unë që është i personalizuar për biznesin tënd. Nuk është se ti po merr një grup videosh, po studion aty trajnime dhe mbaroi puna. No, funksionon në këtë forme që unë e personalizoj biznesin tënd, pra kurrikulën për biznesin tënd, aty ku je, atë staf që ke, me ato klientë që ke. Nuk po themi që të bëjmë mrekullira, nuk po themi që të bëjmë çuditëra, nuk po themi që të bëjmë gjëra të mëdha, gjëra të vogla, po gjëra të vogla të cilat do kenë një impakt shumë të madh tek biznesi yt. Okej? Okay? Dhe në fund, çmimi është vetëm 97 euro. 97 euro është oferta e cila është e kufizuar vetëm për 20 vende të disponueshme, 23 vera, por çështja është që këtu kemi diçka. Në momentin që ti do marrësh angazhimin dhe do investosh tek vetja jote, tek biznesi yt, këtë gjë, 97 euro, këtu unë të garantoj 100% lekët mbrapsht në qoftë se ti nuk je i kënaqur javën e parë. Javën e parë ti do marrësh një tutorial përgjithshëm, do shikosh disa gjëra përgjithshme dhe do marrësh një vendim. Ora shiko, hey, jam i pakënaqur, ky program nuk është për mua. Ky program është shumë i ndërlikuar ose shumë i thjeshtë për biznesin tim. Ne këtu neve stopojmë. Perfect fine. Perfectly fine. Dhe neve të kthejmë pagesën mbrapsht. Ne nuk duam njerëz të klientë të cilët blejnë gjëra që nuk i duhen. Ne dhe përkundra si unë jam duke kërkuar partner biznesi serios. Se them partner biznesi, them partner biznesi sepse unë duha një student serios, cilët të marrin që kanë dëshirë, kanë e zjatë matë për të shëndruar biznesin tyre, për të shpërthyrë biznesin e tyre dhe në këtë lloj programin, ti do të marrë disa teknika se si të shpërthesh programin dhe do marrë disa rezultate konkrete. Unë këtë po kërkoj. Mënyra se si unë punoj është që unë nëpërmjet studentëve serioz,
pronarëve të biznesit serioz, të cilët duan të marrin seriozisht fatin e biznesit të tyre, të prodhojnë rezultate. Dhe ky është programi që unë dua. Pse e kam 97% lekët mbrapsh, 97 euro, sepse them provoje, nuk të kushtoj gjë. Çfarë do ndodhi? Më e keqja që mund të të ndodhi është që do blesh një program, nuk do të të funksionojë, është bazik, është shumë i thjeshtë, është shumë ndërlikuar këtë gjë, to besimet kufizuese që një herë klientët kanë dhe do kërkosh lekët mbrapsh, unë do të kthej përpash. Përkundazi, unë këtu do humb tek ajo pjesa të veshës. Nëse se ti fiton, tu pastaj kalon gjë tjetër. Tu pastaj kalon një nivel tjetër. Mënyra se si unë kam ndërtuar këtë program është diçka bazike, diçka e thjeshtë, diçka 97 euro, në mënyrë që ti të marrësh një background përgjithshëm për sa i përket pjesës së biznesit tënd dhe cili është aksioni i radhës për ty. Cili është ai lloj veprimi që ti mund të marrësh tani që të ketë efekt më vonë? Cili është ajo lloj mendësie që ti duhet të prusësh në sistemin tënd të biznesit në mënyrë që të prodhosh rezultate të tjera? Nuk e di, nëse isha i qartë, nëse nuk isha i qartë, lutem bëj pyetjen komentoj poshtë, unë i lexoj çdo koment tëndin. Dhe nga ana tjetër, nëse ke probleme me pjesën e pagesës, neve marrim pagesën vetëm me pagë. Nuk për momentin, nuk përdorim dot karta kredite apo cash apo kjo gjë, no, është vetëm me bankë. Në këtë lloj forme, gjej poshtë të dhënat, numri i llogarisë bankare etj, bëj pagesën, dërgo mandatin tek numri që është i shënuar në ofertë dhe neve pastaj do të ndihmojmë tek pjesa e aksesit. Okay? Të pres komentin tënd, por mbi të gjitha pres që ti të blesh programin. Jipi fuqi biznesit tënd dhe merr një hap që sot tani, jo më vonë, se di unë se ishte edhe një ditë, tani ti të marrësh një veprim dhe të bësh diçka për biznesin tënd. Okay? Të pres. Max Biz.